Ka qenë qaqur gjente në qeverisin e juj, sa për rezerva shtetënore jak një dhonë 180 miljarë diku i për një film, o burë. Logaritë sa urgjente ka qenë. Ev, ja ka ev. Po logaritë tash, ej, logaritë qëfar, që shmë thonë prioritetet këni pas aty. A kine shenë kunder filmi ta? Unë e kom kunder filmit, me dhonë për rezerva shtetënore, absolutisht, se vinë situata tila, që nuk i pastaj me pagu këta mjekte, këta infermjekte, këta tjerë që për përmendin. Shumë i pa dishim je për buxhet. Dëshë gjosh din për buxhet. Pasti valla ish më mirë thonë si. Jo, jo, ti po kujton. Ti po kujton. Jo, ti po kujton po ishte. Për buxhet nuk din, a kemi na gjuhë buxhet na herë. Nisto jemi, as ti si ekonomist as unë. Jo, jo, m'fal, po kemi na gjuhë vëllai me çeveri. Ti je jurist. Nuk bëhet të buxhet. Skuqje me buxhet hiç ski. Do të hom zapo. Nuk bëhet të buxhet. Bislimi po. Shiço. Nuk bëhet të buxhet i 19-s 20-s. Çfarë lidhje ki zoti Radin me buxhet kur japni 180 mijë euro dikujt për film për rezerva? I keni prunë 0 rezerva shtetënore, ati që është marrë për një shtetë me armë 0 rezerva shtetënore. Atë ka mungu një pare ty për çka do kofë vitin që shkaj. Atë ka mungu diçka në vitin që shkaj. Asë një shtetë në rajon, botë nuk i ka rezerva shtetënore në 0, tullon pare për filma. Qile shtetë? Se kanë lidhje politike me dikon atë janë në qeveri. Që 400 milion euro janë në fondin rezervë. Ta shiko ka qeveri. Ta shiko ka të qeveri. Më të folë në raportin qeveritar. Absolutisht. Rezerva qeveritar, a është bugjet tjetër. Ajo diçka tjetër. A është bugjet tjetër. Mos i përzini gjonat. Brand Bedri Hamza ka thënë që ka fol për rezervat tjera. 2019-ën ka qenë planifikimi 4 milion të rezervat të shpenzuar 6 milion. Vizualisht, kanë qenë 6 milion janë shpenzuar 7.6 milion. Perfekt, shumë i mirë që ky viti janë. Praktik, shkoni vizitoni në spital, në qendër klinike, në zotë Radin, ambulancë, kolegjin që ka ndërgjuar.